Të uroj shumë A ba me të bë një pyetje? forcë. Sinqerisht, mu përgjigj. Personale? A e don alo? Normal! Oh! Oh! Qëre, unë e du, unë i kum ba do luna te po të këshia këtu mrena, edhe i kum ba pa pikë. Sen s'keni bo naluni. Pasha zotën, s'keni pse. Mos i fut një mërzi vetës përse në kote. Marrë është me ofendu, me sha, me kërcënu, me basin e tjera, po ec. Po për derisa nuk jem kanë lidhje me to, unë për marrë edhe qatë tutja, ajde i dikon rregull, se s'jom kanë lidhje me to, a vëden. Problem jam tu. Thjesht na një vjet kena që s'jena po, telefonatat kiti kena rallu, telefonatat e fundit, Ma bëni që shfoll ti për ta? Qëre. Ej, është dashuria por e femës, a din që, o çka do të që me bu ti prap që cilësh, cilësh, apet. Se më ka dasht gjysh për Benitën edhe për zemrën që e kam. Se më ka dasht për Benitën vlla, a vëden qysh dukna. Se E unë të ka e njoft lidh me para to, gjithë shkafit, do më thënë, ai të ka njoft ty kur ti Ai si më kun ka kur kush i njoft heq. Kërkush i heq, më Yes. ka njoft pa ndërhymje, pa tham, pa kupton. A hila që që famshme i ja. S'jam. A ke njofti para si me një? Jo, ne e kum njoft për një hajgare që a din për dhëmt, A, ma ke kazu ata. Se ju kështu Edhe për të jam kanë e vetmja, e para. Se s'ka pas kur femën O, për seriosisht. zot. O, a di qka bre, unë Ka veç... pas këtë femën atë kështu, a Po, vëden? po. Unë vetëm pres me dalë këtu, prej këtu, në Prishtinë me dalë me ty, me pa ti tu na si rruga dhe me pa njerëz qysh veprojnë që kur çojnë ty. Ani tash me krejt raportin kitë kanë me reagu. O, ja, Ani, a di çka jo, non stop du me pyet. Sa ke ti? Sa qka? Mërë unë e s'kom që ko po bëjam, unë e s'kom. Ja, i marrë. Ju edhe unë gjithë e thëmë, nuk jam unë, është gjithë shka për babit, se tash unë. Qërë unë i kam... O, baja jare se. E mija, blin Po, që normal. i kalon pitosh, Po, ato dalin për babi make-up, jam, do për sa sane, tjetër. Do që bu dion, a? Po prap se prap. Halo, du, halo. A, Beni. S'ngihet Benita. A mendon që nëse sqarohesh, a e len inati mashkullor më Po. pajtu? Jo të qërë tash ti ka dalë se ti e ki ma letë, ti Më menon inatin mashkullor. Po du më thonë, meshkuj që ju vjen inati, a din? Sidomos këtynve këtu, a mendon që e fal? A Unë din- e fali? Jo, jo, aj. Aj. A din, a mendon që Qëra ka i ka shumë shpresë? e, po. Ka shumë inat. Jom ka të pys kështu prej zemre, bës. A ba me ta thonë një gjë? Po. Aj? Hej, a dhe mashkulli me ma shumë ego, besom, e arrin me fal një gjë se tek e fundja Benita kur gjë s'ke bo. No, nuk më pas. Naloni me për këto sene, o zot na ruaj. Qëra, ata që O, e kanë mentalitetin për para, këtë sa nuk e shohin sa. Në shembull, une, Thank you. të kish bo aj, kisha thonë, une ta marrë parasysh nuk lanë do të sojna, po prap i jam. E do unë për jene se inati, dana, i po kisha je. kupton? Unë ta fali, se du. Edhe ki bo para krejtve, s'ma ki bo O njerëz të falin trautita, mama Unë me burr, mos a fut kot mentalitet për dashuri. Unë me mentalitet jam shumë për para. Tepër jam për para. I can see nuk that. A? E shau, do më thonë ti. Në qysh se kam problem, blo. Ti je, Unë jam... ti sa Benita jo, kur. Jo, edhe si jam. Benja shumë. Po e kam edhe familjen, bre, Në shta që edhe jam s'më rritë lënë në qatë fryma, po kupton, Po. Me të familjes, Shqyqyr. sane, Alla, ato senet që mi kallzove sot, ato senet që mi kallzove sot, ala ma shumë ma konfirmuan pjesën që e di që je mendja hapur. Ekstreme mendja hapur, tepër. Po ai qatë shumë ka ego, qatë shumë ka inat. A din që ka bo vaki edhe hica nuk ko mujt me ja qenë telefonin. Po, mas e një minute han ku blok. thirr. Ama o ti je toksike. No, ai... A, ti që je qa toksik. s'm ka thonë. Ama edhe ty të menoj që ashtu njëjtë. Kjo është Edhe toksike. ty të menoj që ashtu njëjtë. 100% toksike je. Me ti! Ti ke qe, a di qysh është puna, ti je A tipi ti të i po, vajzës ajo. që në lidhje ke qef me lujt me ngacmu, atë kur A e kupton kur ta që punën e kthen, ban më, po. kthehesh shpirtërore, ndishme, e kopesh me djetën sa i ka ego. Është edhe artist, ti të ku edhe biznesmen. Edhe normal që e ki problem vlla me gjithë punën, stop me ta qitë telefonin sa në vene. Edhe unë e mu tepër në bezdis ai fakti kur s'ta qitë telefonin. Se cili A ki fakt me ta që- qitë telefonin, një zemër jam pyetje. zana, po mish pak, edhe e nojë. Yes. A ki problem? Në klipe, kur ti xhiron klipet, a ki problem kur ti bën klipet me femna, vlla? Aja? Po. Thuje drejt, se une. No. Jo. O, gënjen se je xheloze, Jo. gënjen, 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 Dikund, gënjen. dikund pengon. Një mrapa kamerave. E, atëherë po. Edhe hiç mos me Po me qëllu xhirimi i klipit dikun, e ti mos me O, bre, te, a di që je ti? Ndodh, për shembull. Kush janë bre këto dyja, o... Qëre ku m'ki mua zemër. No, ajde, varë. Jem kanë toksike, vitin e parë, vitin e dytë, dhe në vitin e tretë, se 5 vjetë më kanë me të kot, 5 të mi. Mandej më dy vitet e fundit. A din kur ki besim, e merr besimin, njëjtë dhe ai e mur besimin, ama e ekstrem xheloz. Ama me kanë tepër xheloz nuk ban, bre. S'ban, bre, me kanë tepër xheloz. Unë mendoj që mashkull duhet me xheloz. Se e prish lidhjen vet. Besom, kur e ka marrë vesh që ko me hi, na s'kena pas kontakt. Ka ndalë mo, këtë portalit e kanë qitë emrin tam, bë e madhe, tepër, dhe sa mo më kontaktoj ke, që ka u bë, e ke bë të madhe, unë jo, po e kanë mo. Tu e marrim vesh, ua, po edhe unë kesh viralitet në qatë moment për dhëmë, edhe jo merr ke menja. Edhe ai si e ka po në portale, direkt në ka thirë. Edhe kur ja ku po emrin, ata, se po thirë, vonë ura gjithë natës. Nga më tha qa po të thëmë ti. Nga bëm tha hen, në qatë Big Brother, ti me pati. Crazy. A? Crazy. Ama juve dhe ju pëlqejnë Jo, pak mu të më ka gjana toksik. Jo, Edhe mu unë më ka thash, veç më pse ka ti e thonë, thonë që të sen, thash ku me hi. Unë tani luftoj me Bravo. ego. Thash, veç Crazy. pse ti e thonë, thash unë ku me hi, edhe kaq edhe pik. Ama unë Edhe të kjo ja pjesë ku mu më vjen keq, po telefonin. për shembull nuk besoj që një person e ka drejtë me të thonë ty mos hin Big Brother. No, qyre, Po ta zi që me mentalitet është pak out. mu do më kanë thonë, po shka, din e kështu, po të shujnë, po ka edhe njerëz që për shembull që i kam shumë gjanë, shumë për zemër, që më kanë thonë, a din, Eli, unë të kisha thonë mos he, po nëse don me hi hin e shfaqe vete, mas ne kur del, a din bo çka bo. Po kështu për shembull në rreth shoqënisë ka pas shumë njerëz që janë konë shumë pro, ama ka normal që ka pas edhe Ti unë e ke shoqënia, krejt familjar, krejt pro. Unë e jo... Jo familjar ti kum pas shumë pro. Krejt hen, hen, babi jam, hen, more, hen, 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 njejt mami, vllau. A babi jam. Jo, mami jam s'ka pas qef. Pse? S'ka pas shumë qef. E ka pas një arsye apo vetëm? 3 mujtë për larg, thotë është shumë kohë. Është për çata. Në Itali e tana, po. Shumë 3 muaj, thotë. Kurse tjerët po. Oh, fuck. Me ba me thira i kuku për Klodin e për ata. Pa, e s'ki diskutu ti për shembull para se me hi këtu me to, çka është Ai se lam pa jo përmen, ai, unë jam një trunë në aty na. Jashta? Po, a? kur t'ju qet disa, A, ne? marketing. Po, më intereson fort. Qa po thua e ke fol para? Po thom, a i keni fol kështu për shembull no go ose sene? Që për shembull, a i keni fol kështu vija që s'guxojnë mu te kalu para se me hi qitu, që mos mundi edhe ti keq vlla, pse? A di, që tash që Okej, gati. Për shembull me Tonin që ja ki tepru po, me Klodin jo. A, pak po. Tash nëse ajo është xheloz, po. Se thjesht u ka një Ja, me Po. mu jo, me mu s'kena të bru hiq sen, valla. Pa, u ka thot është xheloz.